që të dy po vazhdojnë të qëndrojnë të shtrirë në spital. Por sa do të rinë këtu Sulejman Selimi e Sami Lushtaku nuk dihet. Euleksi, cili po zhvillon hetimet ndaj tyre në ndyshimin për krime lufte, tashmë ka bërë kërkesën që Sami Lushtaku të kthehet në paraburgim. Këtë kërkesë të misionit për sundimin e ligjit, mjekët po e shuajnë të rrezikshme, me që sipas tyre që të dy ka nevojë për kontroll shëndetësor. Për Lushtakun thonë se ka dhimbje të mëdha të zhurit, prandaj sipas doktorëve nuk mund të lirohet. Dyshohet se te pacienti njëjt kemi të bëjmë një lloj instabiliteti të një segmenti të rëndësishëm të kolonës vertebrale dhe që dyshohet se njëna nga unazat ka pasur një rshitje me çka ka krijuar një kompresion në palcën kurrizore dhe dhimbjet e tilla janë persistente. Domthonë janë të padyrueshme. Delia i thot se ka formuluar raportin me të gjitha procedura diagnostike dhe terapeutike cilat pacienti duhet pa tjetër që ti përmbahet. Është punë e tyne se si vendosin, me gjitha të ne jemi në aspektin profesional të angazhuar dhe një kësisht edhe në aspektin etik të detyruar që trajtimin e se cilit pacient të cili vjen në qendrën klinike universitare të bëjmë në mënyrë profesionale dhe sa më adekuat. Ndërko, edhe një tjetër ish komandant, Sulejman Selimi, vazhdon të trajtohet në klinikën e kardiologjisë në Çukukë. Gjendja e tij duke të jetë më e mirë se sa e Lushtakut. Pa është para 3 ditët i pranum, kemi fillu me analiza, rutine, dhe deri me tani, mund të themi se gjendja është duke u përmirësuar, por jo e knaqshme. Deri sot bëhet ekzaminimet tjera për diagnostifikim më të sigurt se nga lëngon ose ankesat e tij të diferencohen se me çfarë lloj natyre janë, a janë natyrës kardioke apo natyrës abdominale. Deri më tani është vërtetuar se ka prezencë të disa në mjekësi është polecistit kronik kalkuloz apo prezenca gurve në iz. Shefi klinikës së kardiologjisë ka vlerësuar se ambasadori Selimi duhet të qëndrojë shtrirë deri në ekzaminimin e plotë dhe diagnostifikimin e sëmundjes.